Demokrati Ervin Seliani është përgjigjur deklaratës së kryeministrit Edi Rama, i cili në një emision e quajti ish deputetin mashtrues popullor, duke shtuar se po ta kontrollonte ai drejtësinë. Gjyqi ndaj ish deputetit demokrat nuk do të zgjaste 6 vjet. Seliani shpreh se reagimi i Ramës vazhdon të jetë urdhri i përgjykatësit se çfarë do të shkruajnë dhe si ta shkruajnë vendimin për atë që e quan burgosje politike ndaj tij. Reagimi i tij ndaj meje në një dalje televizive me mlef dhe urrejtje vazhdon të jetë urdhri ndaj miranëve vartës në gjykat se çfarë dhe si të shkruajnë në vendimin e burgosjes politike. Pra dhe masën e dënimit dhe arsyetimin e dikton ai. E kuptoj që i dhem shumë kur i prek krimin dhe grupet kriminale të lidhura me të. E kuptueshme është që një politikan që urrehet në masë do kërkoj që me mesazhe mafioze të përhap panike frik. Por puna e do që të jesh pak bindës e i besueshëm, dhe kështu nuk bëhesh kur thua se denoncimi që nga krim dhe jo trafiku i drogës, korrupsioni dhe vrasjet, shkruan Seliani. Seliani ju dretua kryeministrit Edi Rama, duke u shprehur se dënimin ma përcaktove ti. Kthehemi tek dënimi im që ma ka përcaktuar Edi Rama. Ky dënimi manipuluar me taktika të korruptuara policore dhe gjyqësore, me praktikë inkuizitore tiranike. Është po aq një trill mediokër. Kam bërë denoncim publik dhe jo kallëzim, njësoj siç ti shprehesh. Denoncimi im u faktua brenda 12 orësh. Trafikanti ndërkombëtar i drogës i dënuar me 7.4 vite burg, i kapur në një operacion të DEA-s amerikane në Itali, u dorëzua të kryente dënimin, të cilit i shmangej prej më shumë se 16 vitesh, duke jetuar i lirë në Shqipëri, jo vetëm i lirë, por në kulmin e aktivitetit në kohën kur Shqipëria nën bekimin tënd umpulua me hashash. Policia dhe prokuroria jote, zoti goj për dal, e la të lirë të ikte në Itali të bënte burgun e vjetër, që të shmangej dënimi të ri për trafik në Shqipëri, gjë që do të nxirrte tabulatet dhe komunikimet me ministrin tënd të brendshëm dhe lehtësitë që i afronte ai. Dënimi im me burg për kallëzim, pa bërë kallëzim, është i pari i llojit të tij në botë, shprehet Seliani.